dashur nxënës në klasës 8, sot nga lënda e biologjisë do të mësojmë më tepër për sëmundjet e gjakut të zemrës dhe të enëve të gjakut. Sëmundjet e sistemit të qarkullimit të gjakut. Në to bëjmë pjesë shtypja e lartë e gjakut, arterioskleroza, tromboza, anemia, hemofilia, leukemia. Janë këto konceptet të cilat do të njoftohemi në këtë njësi. Fillimisht do të mësojmë më tepër për defektet në zemër, të cilat mund të jenë të lindura dhe të fetuara. Vrimat në muret ndarëse të dhomave të zemrës janë defektet më të shpeshta të lindura të zemrës. Janë vrimat të vogla dhe janë normale tek fëmijët e posalindur, sepse mbyllën vetë gjatë vitit të parë dhe të dytë të jetës. Nëse ato janë më të mëdha, nuk mund të mbyllën vetë, por duhet ndërhyrje kirurgjike. Këto defekte përcillen me nxirje të lëkurës në duar, gishtra e të tjerë dhe mund të shkaktojnë mundime deri në ngulfatje. E njerëzit e tillë nuk mund të bëjnë punë të rënda fizike dhe duhet të jenë të qetë. E defektet e fituara ndodhen në rastet e ndezës së valvulave të zemrës, te këto raste ndikojnë në aktivitetin e punës së zemrës. Por çfarë është shtypja e lartë e gjakut? Shtypja e lartë e gjakut paraqitet zakonisht te personat që kanë dikën në familje të prekur nga kjo sëmundje, pra nga kjo kuptua që mund të jetë trashëguese. Por shkaktohet edhe nga mënyra jo e duhur e jetesës. Njerëzit me tension të lartë të gjakut duhet të jenë tepër të kujdesshëm ndaj stresit, pirjes së dohanit dhe mbipeshës, sepse ato rrisin presionin e gjakut. Nga shtypja e lartë e gjakut, ju mund të keni dhimbje koke, mund të ndiheni të lodhur dhe shpesh nuk vreni asnjë ndryshim. E shtypja e lartë rrit rrezikun e gjakderdhjes në tru dhe mpiksin apo koagulimin e tij. Po si bëhet ose si bëhet matja e presionit të gjakut? Kur barkusha e majtë të kurret, gjaku nën shtypje rrjedh nëpër sistemin arterial. Shtypja sistolike rezulton nga shtypja e gjakut në arterie gjatë sistoles së barkushës, kurse shtypja diastolike është shtypja e krijuar në arterie kur barkusha është në diastol. Shtypja e gjakut të njeriut matet me sfigmanometër, i cili ka një manzhetë shtypëse, e cila matë sasin e shtypje së gjakut në për një arterie. Shtypja e gjakut rëndon matët në arterie mbronkiale, e cila ndodhet në pjesën e sipërme të dorës dhe shprehet me milimetër të shtyllës së zhivës. E leximi i shtypjes së gjakut bazohet në dy numra, për shembull 120 me 80, që tregon shtypjen sistolike përkatësisht atë diastolike. Për më tepër, ju hulumtoni ose me ndihmën e arsimtarit tuaj provoni të bëni matjen e presionit të gjakut tek shoqët dhe shokët tuaj. Rezultatet e tyre i merrni dhe duhet të krahasoni me gjetjet tjera që i bëni me anëtarët e tjerë të familjes, të cilët rënda mund të jenë më të vjetër në moshë. Por çfarë është arterioskleroza? Shpesh në prindinë e enëve të gjakut shtresohet yndyra, kryesisht kolesteroli. Pastaj në atë shtres mund të depozitohen edhe lëndët gëlqërore. Këto depozitime pengojnë lëvizjen normale të gjakut, sa që mund të mbyllin edhe enët e gjakut. Enët e tila ngurtësohen dhe bëhen një elastike. Kjo ndodh zakonisht te personat e moshuar, por edhe për shkak të ushqimit jo të mirë, me yndyrna e kështu me radhë. Pastaj konsumimi duhanit, alkoholit, stresi, mungesa aktivitetit fizik e të tjerë. Po çfarë është tromboza? Është sëmundje që shkaktohet nga mpiksja e gjakut brenda venave dhe arterieve dhe i bllokon ato, gjë që e pengon qarkullimin e gjakut përmes sistemit të gjakut. Mpiksja e gjakut është më rrezikshme kur mbyllen arteriet e trurit, sepse shkakton pikën e tru, ose kur mbyllen arteriet koronare të zemrës, sepse shkaktojnë sulm ose infrakt. Sulmi në zemër shkakton dhimbje të forta në gjaks dhe duhet të trajtohet nga mjeku sa më shpejt e mundur. Sëmundjet që shkaktojnë trombozën janë arterioskleroza, diabeti, mbipesha, mos funksionimi veshkëve e të tjerë. Po çfarë është anemia? Pagjaksia ose anemia
Paracitet, kur në gjak nuk ka qeliza të kuqe apo eritrocite, të mjaftueshme për të bartur oksigjenin e duhur në indet e trupit. Në rastet kur keni anemi, diheni të lodhur, nuk keni të zbat, dhe shpesh keni dhimbje koke. Anemia është më zakonshme tek femrat, sa tek meshkujt, sepse femrat humbin shumë gjak edhe gjatë periudhave. Ka shumë forma anemie dhe mund të jenë të përkohshme dhe afatgjate. Nëse vëreni simptomat e anemis, pa tjetër duhet të vizitoni mjekun tuaj. Po çfarë është hemofilia? Është një sëmundje trashëguar që shkaktohet nga dështimi mekanizmave që janë përgjegjës për koagulimin e gjakut. Personat e prekur nga kjo sëmundje kanë gjakderdhje apo hemoragji, të vazhdueshme edhe nga plagët më të vogla. Po çfarë është leukemia? Keni ndëgjuar ndonjëherë për të? Kanceri i gjakut apo leukemia është sëmundjen kanceroze që karakterizohet me rritje të numrit të qelizave të bardha të gjakut mbi vlerat normale, zakonisht haste tek fëmijët. Por nuk i kursen asëriturit. Sëmundja shkaktohet në palcën e eshtrave, e cila prodhon numër të madh të leukociteve dhe numër më të vogël të eritrociteve. I sëmuri ndihet i lodhur, sepse bartja oksigjenit në gjak përkeqësohet dhe rreziku i gjakderdhjes rritet. Më parë, kanceri i gjakut ishte një sëmundje e pashërueshme dhe vdekje prurëse, kurse në ditët e sotme, shumica pacientëve mund edhe të shërohen. Po helmimi me monoksid karboni, keni ndëgjuar ndonjëherë për të? Helmimi me monoksid karboni, pra ndryshe nga dioksidi karbonit, monoksidi karbonit është gaz shumë helmues. Monoksidi karbonit lidhet me hemoglobinën e gjakut më fort se oksigjeni. Në këtë rast, nuk i lë vend oksigjenit të lidhet me hemoglobin. Me monoksid karbonit zakonisht helmoheni nëse qëndroni në hapësira të mbyllura ku ka të. Për shembull, nëse e mbani makinën e ndezur brenda në garazh, e cila e ka derën e mbyllur. Edhe një sasi e shumë e vogël e monoksidit të karbonit, kur arrin në organet e frymarrjes, është kërcënuese për jetë. Ekzistojnë edhe disa këshilla për evitimin e rrezikut nga helmimi me monoksid karboni. Ju asnjëherë mos përdorni gjeneratorin në ambiente të mbyllura, pra në garazh ose në depo, mos e përdorni atë në afërsi të dritareve, pra mundoni ta përdorni në largësi të dritareve të shtëpisë apo të dyerve. Asnjëherë mos përdorni skarën me gaz ose qymyr në ambiente të mbyllura. Po çfarë mësuam ne sot? Pra në një farë forme emërtuam dhe përshkruam disa sëmundje të gjakut dhe të enëve të gjakut. Pra treguam se defektet në zamër mund të jenë të lindura dhe të fituara, shtypja e lartë e gjakut mund të trashëgohet ose të fitohet në mënyra të jetesës jo të mirë. Mundësia e paraqitjes së sëmundjeve të enëve të gjakut, siç është arterioskleroza, rritet me rritjen e moshës, por mund të përshpejtohet edhe nga kequshqyerja, stresi, alkooli, dohani e kështu me radhë. Sëmundjet të gjakut janë të shpeshta dhe me pasoja shpeshherë vdekjeprurëse, siç është rasti i sulmeve në tru, zamër e kështu me radhë. E tani të dashur nxënës, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mirë po për të zgjeruar më tepër një uri tuaja për këto sëmundje, ju duhet të ulumtoni në internet ose të shikoni libra të tjera alternativ për këto informacione. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe shihemi prapë njësinë e radhës.